Unë do doja të mirëprisja një tjetër personaj në këto qaste që do të më afrohet. Vjen pran meje Luan Durmishi. Mirë se erdhe, të ndoqa gjatë provave. Mirë se u gjeta, falënderit. A isha e sakt në prezantim? Po. A, po, okej. Okay. Zdip se merdi një shenjë, thash mos bërani gabim. Unë isha shumë e sakt dhe performanca jote mua më ka pëlqyer jashtëmase. Nuk dua të zbulojmë shumë do shta nga kjo performancë. Megjithatë, si arritëm në këtë këngë? Më trego pak më shumë për këngën tënde. Që jam e bindur publiku do ta surprizosh. Faleminderit shumë, kënaqësi e madhe që po vinë në gjakun tim të dytë. Në festivalin e rëndësishëm të 62-të, unë kam qenë në vazhdim e promovimit të albumit tim për një koncert dhe kam shkëput për sëritje nga aty e kam sjell në festival. Performanca jote është vërtet shumë e veçantë. Ama dihet që publiku shqiptar ndonjëherë është skeptik. Si mendon se do të pritet kjo këngë sot nga publiku? Në fakt kam ardhur vetëm ta shijoj skenën dhe ta sjell një copë shije të muzikës time. Unë besoj që do t'i pëlqej dhe presim feedback-un. Teksti ishte shumë i goditur, shumë i bukur, i përzgjedhur, i ndryshe ndoshta. Në fakt, përsëritja flet për fillet e njerëzimit, domethënë, prej filleve të para të njerëzimit, njeriu i parë, e deri tek njeriu teknologjik. Kështu që ka një kozgjatje të madhe të shtrirë në kohë, po mendon. Luan, falenderoj shumë që ishe me mua.